Është ndër vendet më të bukura në komunën e Gjakovës, muj të rrëmbyshem e tek thjellët, vendi i quajtur të Qarat në thellësitë e fshatit Tërgov, ka pamje të mrekullueshëm. Nëse shkoni në këtë vend, e shihni një botë me zogj e lelek që janë të pranishëm këtu gjatë gjithë kohës. Vendi i quajtur të Qarat, pra ku kalon lumi Dri i Bardh, është një vend shumë i bukur dhe me ujë të kthjellët. Pra dhe këto, si quhet në zhargonin popullor, mella, ku kalojnë këto si ujvara, janë tërheqëse për të gjithë qytetarët e komunës së Gjakovës, por edhe pjesës së Hasit, duke ditë se vendi Qarat është në rrugov të Hasit. Pak metra larg brigjeve të lumit është rruga që dërgon për fshatin Rrgov dhe është mbushur plot me mbeturina. E të shqetësuar për këtë gjendje janë edhe banorët e Rrgovës, të cilët thonë se vazhdimisht kompania regionale Qabrati pastron mbeturinat. Është jashtëzakonisht një degradim i natyrës kaq të bukur që e kem prej personave të papërgjithshëm. Ne si qytetar jena jashtëzakonisht shqetësuar dhe kishim bë apel të gjithë qytetarët e Padangjershit të vëdësohen, të mos hudhin mbeturinat, të pas parasysh që Qabrati vjen çdo javë i mbledh mbeturinat, kështu që nuk kanë arsye minimale me ndot ambientin dhe me hudhë mbeturina. Shala tha se duhet të evidentohen personat që nuk paguajnë për mbeturina sepse ata mund të jenë ndotësit e brigjeve të lumit. Një kërkesë kisha pas prej kompanisë Qabrati që të evidentohen secili familjar në bazë të fakturave të rrymës ose të radoniqet që të obligohen secilit hinë në sistem të pagimit të Qabratit, se pikërisht këta që nuk janë të përgjegjshëm ndaj fakturave të Qabratit, këta i bojnë hudhjet e mbeturinave. E kem edhe një pasqyrë jo të mirë, qoftë të Qarat, që është bukuri jashtëzakonisht e bukur, qoftë të hymje dalje të fshatit, kështu që apelojmë të gjithë qytetarët që të jenë më të vetëdijshëm, mos të hudhen mbeturinat në të regjistruohen në kompaninë Qabrati. E përveç e brigjeve të lumit Dri i Bardh, shqetësuese për banorët janë edhe dëmtimi i lumit nga kompanitë e Zhavorit dhe hudhja në lum të ujrave fekal.